Sabri Fejzullahu konsiderohet një nga legjendat e muzikës shqiptare, i cili për afër 6 dekadash shërgëton publikun e të gjitha moshave dhe vazhdon të jetë më shumë aktiv në koncerte e rrëmi muzikore. I ftuar së fundmi në emisionin Libero, Fejzullahu ka rrëfyer shumë gjëra nga jeta e tij private dhe karriera muzikore. Madje ai në këtë intervistë zbuloi një problem që i erdhi si rezultat i muzikës, teksa shtoi se edhe po të humbte komplet dëgjimin dhe shikimin, nuk mund ta lindte këngën asnjëherë. 57 vite duke kënduar, më janë shurdu. Doktor Arbeni më ka thënë tonet e larta funksionojnë pak, bas bina, tu ka shurdu, veshi i majt krejt, i djath ti pak, do më thënë, tër jetën krejt shurdona edhe krejt qërona nuk shoh, nuk munde me lan kangën asnjëherë, u shpreh Sabri Fejzullahu. Ditë më parë, Fejzullahu njoftoi se do të rikthehet me një rol për të parën herë pas afro 30 vjetësh. Lajmin se do t'i kthehet aktrimit e kishte bërë të ditur vetë këngëtari përmes postimit në rrjetin social Instagram.